Kur e keni pas takimin e par me partnerin, partneren, me partneren? Kur je taku për herë të par me Rudin? Për herë të par, jemi taku në Mërin. E jemi pa dhe ma herët, po kështu, kur kemi fillu mu pëlqy, jemi pa në lokalin të më të herë, edhe... Mas ne ka vazhdu. Më bëjke asë nës klasika ato. Po? I këmë bo do nësë kafe. Sa herë vishau në me porosit gjëvë dënati, shkeke, që dënati ta ka bo? A, me qefa? Po, kjo ka qenë... Ja ke silë, thonjë. Po, ja këmë silë, ka pak, me nësë kafe ja këmë silë. Shkumë, ja këmë boke. Me ke? A ju kujtojt putja e parë, masi që ja ki silë? Do me thonë, kur ka ardhë që kjo putja e parë? Po, na kujtohet, saksisht, e kemi moment emocional, e kemi... Kemi qenë masatë në Nescafeve. Rastësisht jemi po, ose rastësisht, ose pak e kemi në nërëqë, se Rudina ka qenë ndë me familje atërë. Me familjen e vetë, e kemi qenë nulqin. Po, edhe ti me familje, ajo me familje. Po, mas ne kemi dalë natën pa familje. Edhe, pasaj? Edhe e kemi realizu puthin e parë. Ku ashtu? Mra pa kalos, para kalos në deti. Po, kemi qenë diku... Kemi pas dhe natë i ditë lindjen edhe kemi pas dalë. Po. Në darkë edhe kun pa qu mu të hoteli, në kërë, gjeri, në kërë. Dhe me thonë, kjeri u koni parë ku më plashtë madhe, të bojë ma romantike. Dhe piri! Nërpisha. Nërpisha. A një dhe shumë mirë, me erën e pishave. Po, të me ma. Puthi e shneqme ka qenë. Që ashtë.